Në sëson të ndihesh vetëm Dhe ke frikë të shojnë shëndra Shuaj dritën dize zemrë Do në gjesh mua brënda Në sëson të ndihesh vetëm Dhe ke frikë të shojnë shëndra Shuaj dritën dize zemrë Do më gjesh mua brënda Dhe lindi kënga e dashuris Dashuris Që ku për ty s'do t'kem barim Kjo këng për jem Mbetet kujtim me ty asgjë Nuk ndroj Let ma falin botën mua Çdo vesë tjetër që e takoj Bën më te për të dua Me ty asgjë nuk ndroj Let ma falin botën mua Çdo vesë tjetër që e takoj Bën më te për të dua Dhe lindi kënga e dashuris Dashuris Që kur për ty s'do t'ken barim Kjo këng për je Mbe atet kujtim Besëm Florent që nëse goja së më knonë zamra po më knonë Po tjetër që nuk di me knu Falënderit që jemi neve sot Falënderit që më tjerët Konga që e knove, mu dërisa po kënojshë e mërë mëndje një pytje dhe përdu me njës me këto, sa pëndi është vetëm gjatë saj kohë? Edhe pse jemi të rëthu me njerëz, ka njerë po kemi nevoj për në mungesën e fjale matë mirë, për njerëz tjerë, normal jemi rëthu me familjarë, jemi më shëllë në shpi, sa ma pak të dollë edhe të pasë kontakt me shumë pak njerëz, po që thotë një konga Bon Jovit, Tonight I'm all alone, but that doesn't mean I'm not lonely. Dhe më thonë, jam krejt vetëm, po nuk do të të që jam i vetëm. Kjo vetëm e kundër ta. Dhe më thonë, jemi të rëthumë me njerës, po prapë se prapë po ndihemi diqysh si të ngulfatëm edhe po kemi nevoj për njerës tjerë. Përgjigje dhe të diplomatike se... Njerën zera, që tonë, njerën zera. Kamë në kur të mjafë një qësi përgjigje. Njerën zera. A që ma te për kur e dini sakt që ka pju pësë. Kush po të mungën ma shumë të gjatë të saj kohë? E kumë pas fatin ose... Definitivisht kemi qenë strategët mirë, prej fillimit jëmë rëthu bashkë me qata njerës që kom nevoj, dhe më thonë me familjarë edhe me shëshin e ngusht edhe me njerës më të dashur të zemrës, jemi rëthu këshu që nuk po kemi mungesa diçka, po qka po kom mungesa, s'ka ankesa, qka po mungon është definitivisht kontakti me njerës këshu, me njerës gjatë muzikës, edhe qky efekti, dhe më thonë efekti muzikës e mu edhe të njerësit, edhe me dollë, edhe me pikë kafe si njerës, edhe kjo, kjo është mungesa. Se ke ka që bezdi me full për jetën tone personale, ma dje e di që pa ti deklaru që je gej, veç për mësë me full për jetën tone. Ajo kon një autogull, shumë i si kleshëm, edhe i ku marrë do kritika, shumë interesante. Ka qenë një mani tentativë shumë i qëdishme, jemja për mi ikë pjesës private, po e kumë pasë edhe unë disa momente shumë të vështira, jo të vështira, po të si kleqme, që njerëzit shumë shpeshe i te kalojnë ato limitet e tyne edhe ka i hardin edhe me të bezdis me pytje te për ta edhe bile ka ndodhë kur edhe i kanë shkru njerëzve që unë i mkon në kontakt ose në lidhe ose bile u keq kuptum kanë pa me në i shoqe edhe kanë mendu që ajo është të dashura edhe jënë kapë që aty edhe i kanë shkru të le farë komente shu që nuk kom qef shumë ma shumë kom qef që muzika me dalë për pora jo jeta e Florentit se jeta e Florentit mundet me qenë Florentit mundet me qenë gjithë shka qoftë edhe aseksuale heteroseksuale tonat këshu që ma mirë muzika me dalë për pora veç kur jeni persona publik është e pa mundur me u kopë vishte muzika është e pa mundur, e di se edhe unë është interesi jash zakonshëm edhe për jetën personale e di, është edhe unë e kumë kalu atë fazë edhe unë e më interesu për dikon ashtu kumë ama për neve gazetarëve është mundje që nuk ti kalu atë asë njerë e di, që kësh probleme e kom parasysh, veç që është
E di, duhet edhe unë pakës me qenë ma dërshlirë, me tregu, po pikom ka njerë shumë shtirë, se s'po du me kalu në për qatë fazat edhe njëherë, kështu që muzika njëherë për jahë, sa të ato me ma shumë. Me gjithat nuk njohim si djual problematik. Po mundohem me kësi, edhe atë faze, ku më kalu, e ku më kalu shumë. Në cilën fazi e momentalisht? Momentalisht e në fazë të mundu mi faza ristrukturuese, ose adikut vjen një menager i ri në firmë edhe që mundohet me i bo ato punësime strategjike edhe mi qitë për punës disa njerëz, në rastin tam disa efekte, disa fenomenet këshia për rrëth, të mundu me i largu ato disa keshmenajimet mija edhe do pendime që i kom me i rikëthy edhe me i regullu, me i bo mirë thjesht do levizit gabume, që kjo është faza që unë jam. Për ndryshë të tjera të jenë okej. So është problem, do shta me i regullu gjërat për cilat pendohem? Se ndo njëherë mund tjetë edhe vonë. Ashtë shumicën e rasteve është vonë, po e mirë është që në sferën ku unë e jam, dhe më dhe në muzikë ku unë e jam, një gabim nëse nuk e ndrejqën fillim mundet me të një këjtë jetën, po unë e po mundohena me mësu për gabime dhe të kalu me qka ku mboa dhe më smilon vetën me u kurthu monë në qato rëthana suaza edhe që e është dëshira, me regullu qëto pendime, pse ku më lonë me ndohë shkysan. Okej, cili është pendimi maj madhë njëtën tonë? Pendimi ku, në sferën e muzikës e ki fjallën? Mundë me mundu alë edhe në aspektin personal. Në aspektin personal, po, që ndërlidhët me kësi. Dyat janë të ndërlidhëna, në rastin tam është e kemi bo si shqiptarë, ose si me thonë, si i moshës teme, ajo grupë moshë cilës unë i takoj, ajo demografi, për më duket shumë njerëz e kemi bo atë gabimin që i kemi zgjedhë një fakultet opcional, diçka që mundët me nga kry punë në të ardhmen. Në qatë një gjenerat jemi, në krejt? Qatë një gjenerat, absolutisht, krejt komplet gjenerat ajon, për më duket do shumë pak e kanë pas fatin mi njek rrugën e zemës të në ato qka për një ma kanë deshtë. Shumë për shpresoj që ata nuk jenë pëndu për ato, po unë e di që unë jenë pëndu që e kumë zgjedhë një fakultet që ka qenë diçka për me kry punë e jo ajo që është zemës, që është muzika. Po shumë për shpresoj që kom jo rikëthuj eventualisht, sot a kryim që të njerë, masër e më kryj ati. A mund të ime që kjo ka ndërlidhët bashkë në një vend dhe me aspektin profesional? Po, ndërlidhët, absolutisht është edhe aspekti profesional. E mira është që unë nuk e kumë lonë, edhe pse nuk jam pjesë e fakultetit të arte dhe dega muzikë, po ju mundu me shkollu vetën, sa ma shumë jam konstant në kontakt me njerëz, jam i kom shumë njofshëm edhe profesorat edhe studentat e fakultetit të muzikës. Po e mira që, jo e mira, një samë interesant që edhe para muzikës e kom pas pasion edhe mjekësin, po aty nuk jam pendu që nuk e kom mjek, ato është shumë fështirë edhe në Kosovë, janë për të përshëndet ata njerës që e kanë zgjedhë rrugën e mjekësisë edhe shumë fështirë me i najtë besnik asoj, edhe mos me u lodhë, mos me u dëshpu. Për çka e pëndu ma shumë që s'ka këtë mbrapa dhe s'mundët me u regullu, dheri sa muzikën veç je duke ndjek ndështav andrën edhe aty ku t'flanë shpirti dhe zemra. Po çka është diçka që ti e den që s'ka këtë mbrapa? Prap kisha mujtë me ndërlidhë, është ajo faza e pas vojësit kër jemi dalë për aty, kam qenë shumë idealist, kam qenë shumë, me thonë, shumë... Me bindjet pathyshme, jobre Florence ndryshrojnë, jobre Adelinses ndryshrojnë, jobre Florence Vokadale, jemi vetit ku. Kom mendu që definitivisht kom pas një besim të verber në shien edhe në artë dashin e njerëzë, edhe ku më mendu që unë e kom me qenë në gjendje, me i bo ato që ka, të më thonë me muzikë mirë kom me mbjetu, edhe jam shumë, jam pëndu shumë, edhe ku më po që ato sune këthej se o shumë vonë ka një herë të ikë edhe treni për dosane, po kur nuk është vonë mja njës një rrugë të e, normal me i najtë besnik vetë e soma shumë, po gjithë qyshë edhe mja bo qefin edhe publike, se është gati e pa mundur, kuazi e pa mundur. Aja, bojmë qefin publikut edhe me një kuantë? Po. Kështu, falënderit a mirë që ma kujtoj gjatë kohën në nisan shumë i dëzeqëm, po shpresoj që del mirë. Hajde. Edhe pëse zgjedhje shumë e qudishme, po s'kem që ka bojmë në mëngjes të ideve. Shumë moti se këmë bu, po shpresoj që nuk e bëj bërlog në nisan.
Nisë të në shkollë, edhi edhe ne, nuk është kompliment, por e vërtet. Vetëm 5 minuta, e jo më shumë, plotëson ma dëshirëm, të jesh me mu. E vetëm 5 minuta, e jo më shumë, plotëson ma dëshirëm, të jesh me mu. Misë të quen në shkodhë, edhim edhe ne, nuk është kompliment, por e vërtet. La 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 la, së pëm kujtohet pjesa dy. Edhim edhe ne, nuk është kompliment, por e vërtet. Se më kujtu pjesa. Ty çdo kush të dëshiron, ty dhe kur të më liron. Je vetëm 5 minuta, e jo më shumë, plotëso ma dëshirën, të jesh me mu. Vetëm 5 minuta, e jo më shumë, plotëso ma dëshirën, të jesh me mu. Sa ma shërëse në përfundimi. Florent, dëshira që kështë doshë me të plësu veç për 5 minuta? Për 5 minuta, me qenë me një skenë me 10.000 njerës për para, me bendin tam të preferum, edhe me i knu kompimia të preferume, që ajo është Andra, që ajo është edhe dëshira 5 minuta. Sot ka mungu këtë, në këtë kohë publiku, i manë në numër që e kishtë dojarë. Shumë interesant se, se kumë ditë sa... So, sa shumë u hi në brumin tam, sa shumë u hi në qenjën time. Për fatkeq, gjërat i vlerësojmë në mas të madha atëherë kur nuk i kemi. Absolutisht, vetëm kur na humbin. Edhe se kum ditë është pjese qenjës time, definitivisht me qenë në skenë, me qenë me instrument në dorë, me qenë para njerëzve, me lujtë, me që ato emocionet, edhe me ndje prezencën e publikut në skenë, edhe njerëzit me ndi prezencën tema aty, ka qenë shumë fështirë. E di shumë interesant, definitivisht interesant. Sa për para me ndonë koncertin e parë, cilin mund është me pasë, pas përfundimit të kësaj situate? Koncertin e parë, në fakt na i patëm do... Dhe sa për i tyri janë anullu si pasu e pandemis? Janë anullu plët, edhe e mira është që na vete patëm bo në kry, shumë ma herët na vete kemi anullu në kry tonin, ashtu patëm përgatit që kanë me anullu edhe njerëzit kanë me u friksu, edhe shëqër që kryu më distanca, di mos me rëziku kur gjo. Tentum kur o hap pak e situata i kemi pas dhe performancat vogla, po jo ashtu në numër edhe gjithmonë me një farë stresi, se kush mundet mi pas, kush në o ka afru, kush të ka e obdorën, kush të ka folën ftyrë, kështu që me sikletë edhe ato, po tutna që
s'kena me u kthy deso të kemi idenë ose deso tjetë realitet kjo vaksina, deso të bëhet realitet vaksina, edhe po shpresoj që atëherë kanë me u stabilizu tamën situata dhe na kemi me u rikthy me atë ndjenjen e por nuk e di çu shkon më kon shumë interesant po më sjell definitivisht. Sot ka shqetësuar gjithë kjo situatë dhe sot ke tregu kujdes në masat edhe gjithçka. Je ndër të paktët artistë që ndëgjoj duke thonë që mirë që ka situata kështu me u mbyll edhe me te kalu këtë situatë. Masat sidomos në dy muaj të gjysë në fillim jemi kon shumë rigoroz edhe familjarisht. Edhe me shoqni kemi qenë shumë ashtu rigoroz që mos me rreziku pa nevojë vetëm deri në shitur dhe jemi kthy. Po masi u lirun masat ashtu, edhe unë normalisht ka qenë shumë njerëzor, kemi pas nevojë me dal, edhe aty pak të ushlirun pak si tepër, edhe ndoshta kemi rreziku aty, po në përgjithësi prapo mundohemi, numër sa më të vogël, kontakt sa më pak, distancë çysh po shihet me maska, me veti, edhe Kjo, po jemi mundur. Sa ke reflektu për projekte muzikore dhe a do të shohim së shpejtë me një kongë dhe me një videoklip, se ti nas gotë vështë, deri te publikon kongën tjetër. E mira, një prej anëve të mira të pandemisë edhe të mbyllis, është që ma në fund të kemi përfundu një kongë, nuk është krejtë e përfundu me kështu 100%, po është 90%. Kemi shkru tekstin, kemi shkru muzikën, është producenti, është krejt, gjithë shka është okej, po që atërë kur qelë pak e situata, të mendum që është momenti me i me investu edhe me anis, me i prodhu kongën, po shumë shpejt u rikëthujme edhe njerë në gjendit keqë, këshu që njerë për njerë jo, definitivisht jo se spodim edhe nga kam janë gjitë ma për para, edhe është edhe jemi pak e së të kufizum nga ona financiore, edhe ma shumë jemi të kufizum prej logistikës, nuk po dim ku më shku, konë mi marrë që farë ekipe, konë a me marrë statista, në mënyrën që shë pata me ndune, kom pas qef me pas edhe backup dancers, valtar, mrapa, me pas ma shumë njerëz, edhe na vetë me pas koreografi, po pak e rrezikshme për mdo këtë kjo, këshu që njerë për njerë pilojmë, që ashtu pilojmë vetëm si inqizim në telefon. Unë e përshpresoj me të pas së shpejti edhe me përfundu në është ta kjo situatë edhe me të pas studia dhe me full pikrisht për këtë projekt muzikor, po të falenderoj shumë që ke orë dhe sëtë dhe besoj ke një biset e kanë që me. Interesante, edhe pëse siklet, po jo, me falenderoj shumë se ka një apo është nevoja edhe me ka përcyje, me te kalu vetë vetën ato momentet e si kreshme. Falimderit shumë për ftesë. Falimderit ty, klasisi, që të herë dhe falimderit për kongë që na interpretove. Që ki qef me knu edhe një më fund, jemi nëse ordur. E përvojmë, e përvojmë, apo në anglisht se që të rëmë si. Hajde, Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I took for granted all the times. Then I thought, well, less somehow. If I see you next to never, then how can we stay together? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Një kongë shumë e mirë, për me kuptu që nuk duhet me i marrë gjërat e mirë qena, edhe duhet me i vlerësu, për atësoj kemi pjesë tjetës tonë. Falënderit shumë, Florent. Falënderit, me kërësi.